vetëm e vrapë në shtëpi, dhe në atë kohë që unë vri në shtëpi, marrë një Vjera merr një telefonat nga bashkëshorti dhe i thotë, mam, të lutem, pregatit një sod, me një shërbet me sod, edhe buke, sepse fatosi ka dhimbje stomaku. Dhe asnjë tjetër nuk mundi, sepse ishin të lajmëruar të gjithë, që do bësh atentati, dhe në përfundim, bashkëshorti e thonë fatosin me shoferin e ti drejtë shtëpisë tonë. A, vjen në shtëpi, do më thënë, nuk u bë mitingu? Jo. Jo. Nuk u bë mitingu, sepse a ishte isëmur, ishte dhimbje stomaku, dhe duesh të qetësohesh, të merte në një medikament, por ne nuk i kishim kushtet në atë kohë në shtëpi, po të paktën di që Vjera ime e ka bërë një gotë me sheqer, me ujë, edhe me sot buke, diçka të tillë. Dhe unë shkova dhe si që kanë zakonin shqiptari, u futa bashkë me Vjerën, përgatitëm diçka për ushqim, edhe unë po bëja dhe një ëmbëlsirë të vogël. Kur në këtë kohë, din vurma, duke u lëritur, me gurë, me shkopin, dhe drejte të dera e shtëpisë tonë. Nuk do të arroj kur këtë ditë që ka qenë e të mërshme. Mbaj mend që kam dalë unë para të shkallët dhe pa qëllim, kam pas thikën në dorë që po prisja si duke të mëlsirën. Dhe u kam thënë të gjithë kush ishte para meje. Ata me njifshin se unë isha punojse e bankës, isha drejtoresh, dhe u thash, të gjo, unë nuk jam alësore, por jam e martuar në një familje të tilë. Dhe miku, kur vjen në shpinë tënde, mbrohet me jetë dhe me gjak. Në kohën që unë flasë me ta del Vjera ime, me sopat, dhe Vjeri im ishte brenda me armën e ti, sepse ka qenë në gjukat, ka punuar dhe ka pas me leje armë, dhe a i rinte me armë pranë patosit, Fatmir Kumbaros dhe Bedrinët. Në këtë kohë, parë trimërisë, palë zhjuarësis, palë shkatsis, së farefisit të bashkëshortit ti, të gjithë ata që ishin të veshur në atë kohë, hoqën kapelet e detyrave të tyre dhe u thanë turmave të egësuara që këtu ne nuk jemi as polica, ne nuk jemi as oficer, po ne do të mbrojmë me gjak familjen tonë. Dhe ashtu be, ne nëzorëm, fatot nanon të gjallë, në përmjet qafës e Luzhës, kaluam në Has, në Kukës, në Tiran, pa ju prekur kimia flokut. Dhe, në të njëtën ko, e paguam me jetën e një fëmije, dhe falë Zotit, që unë shpëtova po dhe me jetën e një gruaje. Zotit bënë mrekullira, dhe unë them që jam një fëmi i bekuar në basetë.